nderuar teleshikues, mirëmbrëma, mirë se vini në duel. Pas shkëputjes së javës tjetër, të cilën në fakt e kishim paralajmëruar për shkak të një eventi kulturor, i cili prisnim të na gëzonte, po në të njëjtën ditë u përballëm me një tragjedi, e cila na tronditi, takohemi sërish sot në studion e duelit. Dhe të them të drejtën, kam një copë herë që komunikoj me regjin, sepse nuk vendos se si ta filloj këtë edicion. Mbase, rruga më e mirë është që ta fillojmë duke i dhënë përgjigje spotit paralajmërues të cilin sapo ndoqëm. Në qendër të këtij diskutimi sot janë heronjtë e heshtur të Himarës. Ata që nuk flasin, po këndojnë. Dhe në fakt, më mirë se fjalët e tyre, asgjë nuk e hap dot këtë edicion të sotëm. Muj pranvera e trazuar, e zgjove gjëmën nga dheu. Doli katili janë zituar, qfar bukurie rëmbeu. Pse e deshën atë gjumë? Ishte fatë që sule dzua. Djeli tha i dua unë, të më zbukurojnë mua. O ju nëna e babalar, që zëmra ju përvlohet. Me këngën që kemi marë, bashk me kombin, ngushëllohen. I ndjekim ata vetë. Moj pranvera e trazuar, e zgjove gjëmën nga dheu. Doli katil janë zituar, shumë bukur i rëmbeu. Stupid, empty, and passive.
Laget me lumin e lotit, ky bregdeti mi bukur, pshëratin zemra e kombit, si ne përk dhëmbja ka ndukur. Moj ditë e Ishte homazhi i Himarës për tragjedinë. Pikërisht për këta himariot të cilët e kemi përnderë t'i promovojmë sot, do të flasim këtu në studion e duelit, në praninë e studentëve të Universitetit Aleksandër Gjuvani të Elbasanit, cilve ju uroj mirëseardhjen këtu në studio, si dhe në pranin e tëftuarve të mi, zotit Aleksandër Çipa, gazetar, himariot, mirëmbrëma, mirëse erdhët në studion ton, zotit Edmond Brashenaj, shef i reanimacionit në Spitalin e Vlorës, mirëmbrëma, mirëse erdhët në studion ton, zonjës Eda Merepeza, gazetare, kryeredaktore e informacionit në Radio Tirana, mirëmbrëma, mirëse erdhët në studion ton, dhe zonjës Nevila Cemurati, gazetare në drejtorinë e aktualitetit të në të televizionin shqiptar. Mirëmbrëma, mirëse erdhët në studion tonë. Përball meje, bashkë me studentët e ti, ka zënë vend ndërkohë dhe zoti Agron Bala, gazetar, i njohur për ju nga ekrani i televizionit shqiptar, po njëkohësisht dhe pedagog në Universitetin Aleksandër Gjuvani. Në fakt, do doja fillimisht të dëgjoja studentët. Dhe them të drejtëm, pasi dëgjuam edhe këtë vaj të kënduar nga himariotët, për momentin mbetesh pa fjalë. Mirë, po kjo është një dhimbje që e kam përjetuar të gjithë dhe sidomos ne studentë të Elbasanit që kemi qenë më pranë tyre. Ti njohësh personalisht këta heronjë, siç u quajtën, është vërtet e dhimbshme. Ka qenë vërtet e papritur për të gjithë ne, mirë po na duhet ta pranonim fatin të tillë. Të gjithë që jemi mbledhur këtu, momentin që ishte duke u transmetuar ajo këngë vaj për ta, ishim të gjithë me sy të përlotur. Dhe është vërtet e dhimbshme të kujtojmë që nuk do i kemi më, nuk do i shohim më në për korridoret e universitetit, nuk do shkëmbejmë ato biseda. Shumë prej nesh këtu kam pasur mishe të afërt, kanë jetuar në një dhomë dhe e ndjej më shumë mungesën e tyre. Unë personalisht ndjejmë vërtet shumë kesh të kësa shikoj disa për të njohurave të mija në kuadrin e një fotografie dhe thjesht në imazh të ngulitur në kokë për të mos u kthyer më. Ka qenë domethënë një ditë të mërshme kur unë kam marrë vesh tragjedin, kam ndjekur gjithkohë securinë e tyre dhe jam munduar që qoftë edhe me pak të jepja kontributin tim qoftë ndimes gjak çfarë dishte mundur. Më ka ndodhur që në orën 1 të mesnatës të shkoj në spitalin ushtarak pasi kam përfunduar punët, të shkoj direkt atje për sensibilizim dhe kam parë një pamje të llatarshme. Ndërkohë, të paktën sa jemi informuar, në spital bashkë me të afërmit, bashkë me miqt, kanë qenë dhe jo pak qytetarë të Himarës. Ne na ndodhi që në momentin që ne ishim në Himar, një pjesë e madhe e njerëzve që tentuam të takonim, me qytetarëve që tentuam të takonim ishin
ose në familjet e vajzave, ose në spital, ose interesoheshin ndërkohë për ta. Është shumë e vërtetë, unë e kam dëgjuar këtë informacion, mirë po nga sa mundësi që kisha për të njohur, kam parë thjesht pedagog, por edhe qytetarë të thjeshtë të Tiranës, të cilët ishin interesuar, mendonin se ne mos ishim të afërmit e tyre dhe na pyesin për se si ishte gjendja e tyre, të cilët gjendeshin në reanimacion. Faleminderit. Është në fakt pikërisht ky qëndrim që na bëri që sot ta ndinim veten të detyruar që ngjarjes t'i ktheheshim kësaj here me një këndvështrim tjetër. Shpeshherë përballur me fakte të forta, shpërqendrohemi nga ato cilësi të cilat do duhet na tërhiqnin pak më shumë vëmendjen. Edhe nga studio e duelit kemi diskutuar shpesh herë për gatishmërinë e ulët të shoqërisë son për të shfaqur solidaritet, për të dhënë mbështetje, për të dhënë dashuri. Dhe është pikërisht ky moment në të cilin spikati në mënyrë krejtësisht të veçantë, pavarësisht nga solidariteti i gjithë shqiptarëve himara, e cila na bëri që të kthenim kokën drejt saj. Dhe të gjithë këtë vepër e theksojmë në një mënyrë krejtësisht të veçantë refuzimi i himariotëve për të folur për të. Do t'ju ftoja të ndiqnim dhe një material tjetër përpara se të hynim në bisedën tonë. E pranishme në të gjitha dimensionet e saj, njerëzorja këtë herë na joshi me vlera. Me vlera aq të mëdha, sa s'mbaheshin dot për vete. Pa pritur një dorë fshehtë emocionit të sinqert, zhvlefcoi çdo lloj konflikti, edhe sikur davariti disi për humbjen në rrethanat e tragjedisë, shtangjen nga dhimbja dhe ndjenjën e pafuqisë ndaj fatit. Shpirti njerëzor ishte shfaqur papritur si balsam për të kuruar pamundësinë e mendjes dhe shkencës. Dashuria, e dhuruar si mundësia e fundit e jetës të destinuar të shpëtoj apo të shkoj, na joshit i venin pranë. Dhe stafi i duelit vendosi të shtektonte. Erdhëm këtu pasi kishin vendosur të tregojmë një histori. Një histori sa tradicionale, aq dhe të pazakont solidariteti njerëzor. Historinë e himarës dhe të himariotve. Po kur mbritëm këtu, u ndodhëm përpara një të papriture. Në një kohë kur gjithkush flet për vetveten, himara dhe himariotët kishin vendosur të heshtnin. Dhe ne vendosëm të respektonim heshtjen e tyre. Më erdhi vërtet shumë keq. Ishte shumë e tmeshme, madje pash disa objekte aty afër autobusit që u kishin rënë vajzave. Ishte shumë e dhimbshme. Ishte një tmerr dhe munduam bëm të pamundur me gjithçka. Ishte një ne akoma s'mund të kalojmë këtë stres që madje kemi kaluar. Për na dhëm shpejt çfarë të themë? Nuk mund ta shpjegoj dot me fjalë. Atje ishte një tragjedi e vërtet. Ishte një gjë që të dridhej mishi, gjithë i marra ishte në këmbë të ri, një pleq, vajza, çfarë të them, duke qartë. Këtë nuk e bëri për të reklam për dalë televizor, por kjo është traditë e Mariotit. Po teksa merrnim rrugën e kthimit, na u desh të ngarkoheshim dhe me një mbrez tjetër. Në fakt duhet ta kishim ditur.
Himara nuk flet. Himara këndon. Moj pranavera e trazuar, e zgjove gjaman nga dheu, doli katilja nëzituar, shumë bukurirën be. Himara nuk përfoli, nuk umburë, nuk u zbukurua me dhimbjen. Kur Kobi i thriti, Himariotët thjesht u gjendën. Himara dhuroi dashuri, shpirt, shpresë, dhe dhimbjen se përdori. E këndoi. Dhe atë hidhja një pyetje për panelin, sepse natyrisht solidariteti është një shprehje e një reagimit të caktuar ndaj një ngjarje, ndaj një dhimbje, ndaj një emergjence. Po cili është solidariteti vërtet, solidariteti i shpallur publikisht, apo solidariteti i heshtur? Në fakt, thjesht e kemi përcjell këtë ngjarje si gazetar. Atë ditë kam qenë në transmetim të drejtë për drejtë nga studio e Radio Tiranës, gazetarët ishin në teren, sigurisht edhe kolegët e televizionit shqiptar. Nuk e di, mua më bëri përshtypje ky vaj i Himariotëve, që në fakt është një balladë për këtë ngjarje që ka ndodhur dhe që unë për herë të parë po e dëgjoj në këtë moment. E kam ndjekur në vazhdimsi këtë ngjarje. Nuk e di, Sonila ka qenë në teren, kolegë të tjerë gazetar kanë qenë në teren, por unë doja të dija diçka më shumë, me që jemi dhe në momentet e para, pikërisht për këtë balad. Ndoshta është detyra juaj si drejtuese e këtij emisioni që të na thoni diçka, apo mbase kolegu Çipa me që u prezantua si Himariot di diçka më shumë, sepse ne kemi folur për këtë dhimbje. Është detyra qytetare në këtë rast e Himariotëve që janë gjendur pranë raku i mort dhe ata u gjendën. Por unë dua të di, ndoshta jam e paraprirë për këtë, por nuk e di skenarin tuaj, nuk e di si do të vijoj kjo bisedë, mbase besoj që edhe ata që po ndjekin në këto momente do duan të din diçka për këtë balad, për vajzat. Në fakt, unë e kam planifikuar që këtë, ose ishte pjesë e konceptit të këtij emisioni për ta shfaqur si një reagim ndaj dhimbjes, në një mënyrë krejtësisht të veçantë, në një mënyrë lapidare, për duke shprehur njëkohësisht nga njëra anë dhimbjen, po në anën tjetër edhe solidaritetin në nevojë dhe gjithçka tjetër. Është thjesht një reagim me këngë për diçka që mbase gjithkusht tjetër do të reagonte me shumë fjalë. Prandaj dhe mund gjykoj që fjalët janë të tepërta. Megjithatë, ne do t'i rikthehemi mbase kësaj. Unë do doja në fakt që meqense ne kemi këtu zotin Breshanaj, shef të reanimacionit në spitalin e Vlorës, njërin prej njerëzve që është përballur mbase më shumë se kushdo tjetër ose ashtu si dhe shumë të tjerë në Vlorë, po dhe në qendra të tjera, me solidaritetin e Himariotëve, apo me solidaritetin në përgjithësi, të më thosh të këndvështrimin e ti të perceptimit. Unë këtë solidaritet e pash që kur u bë thirrja nga sala operative që kishte ndodhur aksidenti, dhe gjithë ekipi mjekësor, shokët e mi, mjekët, infermierët, u vunë në dispozicion për një kohë rekord për të shkuar në qytetin e Marsit aty ku kishte ndodhur aksidenti. Dhe unë solidaritetin tim e vlerësova e pash me sytë e mi, në kohën që unë shkova në qytetin e Marsit,
të gjithë studentët që ishin të aksidentuar të plagosur, kishin shkuar në qendrën shëndetësore të Imarës, ku ishte filluar ishte dhënë ndihmë parë. Dhe këtë e kishin realizuar qytetarët me ndjenjën e tyre të solidaritetit. Ata kishin vajtur kundrejt thirrjes që u ishte bërë. Dhe të gjithë kishin marrë ndihmë dhe ishin atje të gjithë popullin e pashë të angazhuar dhe të mirëta përsipër të gjitha detyrat e përgjegjësisë që i takonin qytetarët. Unë si mjek dhe qytetar e vlerësoj jashtëzakonisht këtë lloj solidariteti. Ju me siguri që keni pasur kontakt jo vetëm me të prekurat, me vajzat dhe me familjet e tyre, po natyrisht dhe me qytetarët që i kanë shoqëruar, që i kanë sjell, etjera, etjera. Keni ju raste kur keni parë apo kur keni kontaktuar në vazhdimësi me shpëtimtarët, themi, apo me ata që u gjendën në momentin e parë? Unë shpëtimtar nuk pash atë fatikisht, sepse atje të gjithë nuk thoshin se kush i kishte këto veprime, po unë i pash në sytë e njerëzve që ishin të kishin rrethuar spitalin aty, që ata njerëz i kishin bërë këto gjëra. Se unë s'pash një brënda vetëm pas personi mjekësor, po njerëzit që kishin bërë këto veprime ishin jashtë dhe ata shikonin. Dhe ne na shikonin si shpëtimtar që erdhen në një moment që në momentin e dur për të vepruar. Disa prej tyre i njifja dhe më thanë më vonë, mbasi se unë qëndrova deri në fund të ngjarjes, ata më thanë disa që kishin ndër të parë atyre. Dhe ishin persona shumë korrekt, që i njifja, ishin me integritet moral, shoqëror dhe shpirtëror. Sonila, edhe ju keni qenë ndër gazetarët që ndoqën ngjarjen drejt për drejt në spitalin e Tiranës, këtu në spitalin ushtarak. Këndvështrimi juaj për mënyrën e shfaqjes së solidaritetit këtu, apo qofte nga informacionet që keni marrë nga kolegët që kanë lëvizur? Tani, çështja e solidaritetit njerëzor tek spitali ushtarak, paktën për pjesën e terrenit që unë mbulova në këtë ngjarje, u duk që në momentet e para, kur unë pash jelekët portokallit të kryqit të kuq, të cilët mbritën me njëherë dhe vullnetarët e dhurimit të gjakut. Për mua si gazetare që ndoshta me një përvoj modeste në teren, ishte hera e parë që shikoja një grumbullim masiv pranë bankës e rezervave të gjakut me aq shpejtësi, ku qytetarë dhe studentët ndryshëm u afruan shumë shpejt pranë bankës për të dhuruar gjak, ndërkohë nga krerët e institucioneve ende nuk ishte bërë thirrje për gjak. Dhe kjo ishte një pjesë shumë e mirë e vedijes qytetare që u shpalos shkret natyrshëm për para syve tanë. Madje këtë mund të them edhe këtë, që kishte nga ata gazetarë të cilët qëndronin për para kamerave për shkak të lidhjeve direkte dhe për shkak të transmitimit minut pas minutë të ngjarjes, që patën një ndërgjegjësim subjektiv për këtë çështje dhe ishin gati të bëheshin pjesë e këtij solidariteti, por për shkak të detyrës se duhet të gjendeshin aty, nuk mundën të shkonin dot të jepnin gjak. Ky ishte, le të themi, solidariteti që pash unë në ato momente. Por, nëse do ta shikojmë në tërësi ngjarjen, mund të them se solidariteti banorëve të Himarës, që për 2 orë ishin pjesë thelbësore e procesit ose e operacionit të evakuimit dhe studentëve nga vendngjarja, nuk u vu theksi në mbulimin mediatik pikërisht e kjo gjë. Do me thënë, nëse do t'i shikonim në raport të ngjarjes dhe solidaritetin që shfaqen këta banor, theksi ishte, le të themi, janë ashkaluar. Ndoshta vetë dinamika e ngjarjes ishte e tillë, kaq e vrullshme sa që ne kishim mendjen të ngjarja, tek shkaqet e aksidentit, tek jetët e humbura, tek ndihma e parë, dhe askurse pati mendjen tek momenti i solidaritetit njerëzor. Dhe kjo në momentet e para nuk u shfaq në mbulimin mediatik. Dhe ishin kushtet e kësaj ngjarje që përcaktuan dhe mbulimin mediatik në këtë formë. Kjo është arsyeja pse i rikthehemi sot, për arsye se në fakt është një vlerë, është një vlerë që herëherë na duket si vlerë e munguar e shoqërisë sonë. Nga regjia më lajmërojnë që kemi një telefonat nga Zvicra. Mirëmbrëma? Mirëmbrëma. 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 Dëgjohemi. Më dëgjoni? Ju dëgjoj. Po, mora për këtë vajzat, jemi preku shumë dhe gushëllime tona familjeve të gjithë këtyre vajzat. Faleminderit në emër të tyre. Në fakt pyetjen e kisha për ju. Shpeshherë është një vlerë që duket se është e munguar në shoqërinë tonë.
Kështu që duke qenë si gazetar nga njëra anë, po dhe Himariot në anën tjetër, është rasti veçantë ky, i solidaritetit dhe madje të heshtur, që preku me dorë kësaj here, sa i takon Himarës, apo si e keni ju mendimin? Them drejtën, kjo është një bisedë pak e vështirë. Shumë e vështirë sepse ne nga momenti në moment mund të mëkatoj me atë që quhet po të huaj edhe një shprehje të Himariotëve. Himariotët thonë që dhimbja për fëmijën dhe dhimbja për të riun nuk ftohet kur, mbetet gjithmonë e ngrohtë. Absolutisht. Dhe të them të drejtën, ne jemi në ditët edhe në pikpamjen le të themi tradicionale dhe rituale, ne jemi në ditët ku nuk mund të komentohet dhimbja. Jemi në ato ditë ku mbahet akoma zi. Dhe ne smeremi me dhimbjen. Dhe unë dua thjesht ta shoh në një këndvështrim tjetër. Ajo që ka ndodhur në grykën e Vishës është një rënje një makine fizike dhe ndan saj udhëton dhe lëviz makina tjetër e jetës, për të cilën them drejtën edhe më të pavëmendshmit, më të mëdhenj, sa herë do kalojnë kë ai vend, në mos do ndjenë dhimbjen së paku, do ndjenë pavullnetshmërinë e lotit njerëzor. Sepse unë nuk di ndonjë rast që numerikisht në një vend të tillë dhe në një kthes kaq të vështirë të ketë kaq shumë vdekje. Në memorien time, sidomos në memorien që lidhet me imazhe të tilla të ndodhura në vend lindje, mbahet mend edhe rasti i studentëve të vitit 1986, në mos gabojmë unë, kur përsëri një grup studentësh fatkeq nga Instituti i Kamzës atko, sot Universiteti Bujqësor, u aksidentua në kthesën e Kudhësit, përballë fshatit Kudhës, ka që rrugë e vjetër e Himarës. Po e sill këtë kronik thjesht për të krijuar një raport me përgjigjen për cilën dhe ndodhi një tragjedi po kaq e tmerrshme, kaq me jehon kombëtare, ku helikopterët e urgjencës u katastrofuan në malet, kryesisht në qafën e Llogarit dhe në malin Bivuna. U deshi të kaloni në dy dekada dhe më shumë kohë, që ajo dhimbje të mos harrohet dhe natyrisht të mbetet po kaq e ngrohtë në shpirtin njerëzor të krahinës, por më së shumti edhe në dhjetra zemrat e familjeve të atyre studentëve. Kam një lidhje impersonale me rastin e parë, kur vërsniku im, ndihmësmjeku i Himarës, Piro Çakalli, me një vullnet dhe këmbgulje të jashtëzakonshme, insistoi që të bëhet pjesë e stafit të emergjencës që do shoqëronte studentët e plagosur nga aksidenti i asaj kohe, dhe hipi në një nga helikopterët, ku natyrisht gjeti edhe vdekjen. Natyrisht Piro atëherë do të ishte 45 vjeçar sa jam unë sot. Por ai e bëri në emër të këtij solidariteti që të them të drejtën e konstatova në ngjarjen tragjike të ndodhur së fundi në Himar. Shiko, unë këtë shpirt të Himarës e njoh. E kam njohur edhe në fëminin tim të hershme, kur ndodhte që për shkak të tendencës për të përfituar një bidon të bukur apo një send që sillte deti në ditët e dimrit dhe futeshin dhe për të shpëtuar në ato dalgët 6 apo 8 ballshe, futeshin për të rezikuar dhe vetë, për të shpëtuar një tjetër, futeshin Himariotët për të shpëtuar. Pra është një ndjenjë njerëzore të cilën fatkeqësisht mediat tona nuk kanë mundur që ta pasqyrojnë në gjithë dimensionin real të saj. Dhe pjesa tjetër është që një nga gjërat më delikate, më divine, ëngjëllore do thosha unë, që shpret në komunitetin e Himariotëve lidhet me nënat Himariotëve. Unë jam i bindur dhe kam parasysh atë imazh se çfarë ka ndodhur kur nënat e Dhërmiut apo të Himarës fshat, ato që janë dhe më afër në pikpamjen gjeografike me vendin e tragjedisë, kanë shkuar dhe kanë, ashtu siç ne dëgjuam atë elegji, ato kanë pasur edhe ligjërimin e tyre, i cili është tradicional dhe është vërtet homerik në kuptimin më etimologjik të fjalës. Kjo është pjesa tjetër, ndërsa pjesa tjetër, unë ato momente kam pasur shumë komunikime, sepse për shkak xhaxhesha ime është infermiere mami në Himar dhe ka qenë pjesë e stafit të. Madje unë e merja në telefon dhe nuk ma çonte telefoni sepse ishte angazhuar. Asnjë mundësi, dhe për shkak të afinisionit
personal që kam me të dhe e dija se çfarë përjetonte dhe më shumë unë telefonoja që të ti krijoja një lloj kështu sepse e dija se në çfarë raport delikat ishte me përjetimin. Për fat mirë mua një student im me të cilin kam edhe lidhje më njoftoi në momentin e parë. Tha, "Por unë shikoj tha një grup makinash të Imariotëve, të cilat ata janë duke ecur me shpejtësi drejt Grykës së Vishës." Dhe në atë kohë komunikoja edhe me xhaxhain tim të vogël, i cili jeton në Imar dhe ai më njoftoi që janë rreth 100 makina. Natyrisht ishte një lloj numërimi kështu spontan, por që po rendin edhe unë përjetoja këtë që aty ishte një pamje makabre në gjithë thelbin e fjalës dhe pa, por ama asnjëri nga këta të emergjencës së parë, qytetarët vullnetar dhe solidar, nuk e merrte në konsideratë, por kryente akti njerëzor të... Pra ky solidaritet është pjesa që do të shifet... Unë jam i sigur që ky solidaritet do të ndodhte edhe në çdo skaj të vendit po të kishte ndodhur. Madje nuk e hiperbolizoj them në çdo skaj të globit po të kishte ndodhur kjo gjë. Natyrisht është një prirje njerëzore që të shkosh edhe të japësh ndihmën. Por në rastin e Imarës kemi të bëjmë me një tragjedi e cila fatkesish pason me drama të tjera. Dhe kjo pjesë e dramave, atë vetmi, atë mungesë që kanë lënë studentët e ikur nga kjo jetë, ne duhet ta ndriçojmë sepse në çdo familje ku mungon një student jam i sigurt që ka një dramë e cila mbetet në fuqi. Ka kapituj të tilla, të cilat nuk mund të mbyllen sepse janë lotët e nënës për këtë mungesë të prindit, sepse vërtet thotë diku në një nga këngët folklorike thuhet që nëna qan me lot, por ati qan i pari dhe jam i sigurt që aty ku mungon fëmia, ku mungon i riu apo e reja, student aq më tepër ka një dhimbje e cila ka një dimension të papërshkrueshëm dhe këtë unë e quaj pjesë të raportit që edhe Imariotët e kanë përjetuar si të ishin qytetar ku tragjedia vërtet u ndodhi ndan derës së shtëpisë së tyre, por dhimbja njerëzore është unikale në raportin e saj. Në fakt, përpara se të ofrojmë një material që ilustron pikërisht që tha ti, unë do doja t'i drejtohesha kolegut Agron Bala, i cili e sheh dot ngjarjen po dhe diskutimin e sotëm nga të dyja perspektivat. Faktikisht, Mirel të uroj për këtë emision, sepse televizion meren me shumë politik, meren me shumë gjëra që nuk janë vërtet të rëndësishme për një shoqëri. Solidariteti është vlerë, një vlerë themelor një shoqëri. Që ju të përgjithin rratë parë për temë. Së dyti, kapja e temës nga Himar. Me sa duke solidariteti është anonim, nuk ka emër. Në kuptimin që nuk ka pse të konkretizohet në individ veçantë me emër. Kështu që solidariteti vetë i vërtet është anonim. Po jep një shembull. Një nga studentët, e cila doli nga spitali, nuk ishte halltur përgjigje i gazetarëve, por shfrytëzoi mikrofonet e gazetarëve për të falendëruar një njeri që as e njihte, as numër telefoni kishte, dhe i lutej përqëroi gazetarëve që apelin e saj pra për të falendëruar X-in, njeriu të rast, pra anonimin, i cili është betuar jetën. Dhe kjo më kujtoi Exuperin. Exuperia u rrëzuar në Sahara, kur ishte pilot, dhe mas 19 ditësh i doli një beduin para. Dhe i dha ujë, natyrisht shkretir ujë është. Dhe ai kur e shkruan këtë, ja kishte marrë natyrisht emrin beduin e tjerë, po tha, unë nuk du t'ja citoj, tha. Sepse njëlet njeriu, në kuptimin e plot fjallës, pra njeriu. Në këtë kuptim, mu më pëlqen qëndrimi Himariotëve. Pa poza, pa fjallë, pa, dhe më thënë, unë atë ditë kam qenë në transmitim direkt, tjetër shumë mjenë, se ke qenë Sipër, dhe më thënë, ka qenë Spital Mështarak, Sonila. Dhe unë jam lidhur me Vlorën, me Sarandën, me gjithë ku ishin këto, dhe më thënë, dhe ishte vërtet e jashtë zakonshme të gjeje një emër, nuk ishte emëra. Nuk ishte emëra. Pra ishin njerës, dhe kjo shoqëri, nuk e di nëse do jemi dakord, ka nevojë për njerëz, njerëz kuptimin e qytetarisë. Dhe solidaritetin më pëlqen ta quaj anonim. Të themi Himara, të rast
fatkeqësisht apo fatmirësisht i takoj i marrë, dëshmoj këtë solidaritet. Jam dakord me Çipën që tha që kjo mund ndodhte në çdo vend dhe besoj që do jepi i njëjti solidaritet. A do ngela, s'do ngela anonim, kjo është një pyetje vetë, pastaj që mund ta zhvillojmë gjatë. Por si vlerë në vetvete solidariteti është anonim. Unë di rasti solidariteti të tillë që edhe këto studentë që mbrapa mi, unë natyrisht kam qenë një dubël pozicion atë natë, duke bërë dyrën gazetarët, po duke ndier dhimbjen e studentëve atje. Njërës prej vajzave ratifikut, mu të dire televizion, se mori vesh që i shoqja afërt e saja kishte aksiduar dhe kishte vdekur. Një vajzë tjetër që bën punon me 77, ka shkuar një gjysë apo në natës, spitalin shtrat me gjithë ekipin e 77-s, për duruar gjatë. S'po përmend emrin, do të thënë një vajzë tjetër po nga këto që kam mbrapa meje shkruan, thot çaj Tirana për ne, thot. Do ishte shumë lidhje e bukur, se atë natë ishte edhe Eurofesti dhe nuk u transmetua çaj Tirana për ne. Në këtë kuptim, unë njof shumë mirë i marë, njof shumë mirë atë këthes, ku i marë faktisht Djeg Plerat, apo jo, aty njëllet të komunës i marë që Djeg Plerat, apo jo të ajo këthes, qipa, apo jo. Është një të poshtë shumë e dhimshme, ka nodhë një aksident, po aty me një familje, me një familje vetur që ka rënë, të është i monument i Vockët, por, dhe shëtë them që, edhe i monument, edhe si kur tjetë tani një monument, a duhet një monument i solidaritetit njërzohë. Me shumë sësa i dhimjes, një monument i solidaritetit njërzohë. Pa emra. Në i mësuar të ngrim lapidare me emra. Në i mësuar të ngrim shumë buste, pa fun. Po si mësuar të ngrim një vlerë të tjilë si solidaritetit, që në fund fundit është ndofta të i pari parë një shëqërije njërzohë. Në fakt, këti qëndrimi i kemi ndonjur dhe ne, që në base emrat janë të tepërt, dhe prandaj do donim të publikonim, të ofronim një material në këto momente për mënyrën se si e kanë radhitur ngjarjen nga këndvështrimi tyre së bashku me emocionet, ato qytetarë të Himarës të cilët përshkruan ngjarjen. Ta ndjekim. Kemi përjetuar shumë keq. Më rëngjetet mishi. Raj ku trurit. Pre dhe gurët kanë qarë, këtë të adishë i marë është shumë e prekur. U mblodhen shumë veta, vajtëm të gjithë poshtë autobuzi, edhe aty të pashje ishin shumë njerëz keq fare. U munduam me makina tona, mirim njerëzit plagosur edhe i qorim në spital. Në të kohë ishe agati për të zbritur në punë. Dëgjoj sirenën e policisë, dalë në balkon shikoj, basaj po kalon të ambulanca. Mendova se ishte një aksident rrugori thjeshtë. Kur zbrita këtu poshtë dhe pash njerës të shokuar, pyeta çfarë kishte ndodhur. Dhe më thanë që një autobus me nxënës me studenta kishte rënë në Humner. U tmerruam, me ankth shikonim në rrugë kush po kalonte, shikonim viktimat që po kalonin me të plagosura, me gjak, njerëzit që shkuan të gjithë në vendgjarje dhe kushe kushe të ndikmon të më shumë. Vajtëm atje, ndimuam, morëm të dëmtuarat me fjallë. Ishte gjithë, jo vetëm gjithë i marë, apo gjithë krajnë e i marës? Sa marëm vesh, marëm për të gjithë, me të gjitha mjetet, vëndi kje shumë veshtirë, po me që dimë zonën, ndimuam dhamë dimë në kohë rekord, dhe ma mërëm dhja se mos kje ndima nga popullë i Himarës, do këshim më shumë viktima. Kur pash që po shkon të vindet dhe sara ambulanca, dërgova qonin që të pyeste. Edhe më thot që tanë që karën një autobus. Unë ngrita dhe shkova vajta. U futa brënda, kishte kishnar të parat, vajzat e para. Nuk munda që të rria, sepse njërën e pash të djegur nga barku e të nëzirë, nuk... Gjova nusën duke i qarë. E tha qarë ke more, nuk mund të më flisë të i dridhe e mjekra. U futë brënda në shtëpi, kur i dhe qarë ke folë, më qarë të ka ndodhur. E kur më thotë, pasta ishtë gremisur një autobus në vishta, jam vrasë dim se sa, tha, edhe jam të rënditur. Një të lënë dhe rëvajzën, si që e kisha në dorë në salon, edhe me vrapë në spital.
pash një makinë që vinte nga Visha me tre goca i pash me duar lidur, atere durova më vëra ulurimën. Si shte për të durua, për shte bëje, ajo është ata e madhe, shte shikoja. Ishte një gjë që të dridhe i mishi, gjithë i mara ishte në këm të ri, një plejk, vajza, qartë të them, duke qartë të tërë. Dola jashtë dhe u futa prapë brënda, kam grupin e gjaku zero pozitiv. Edhe mendova se mos mundesh që të po t'i pja gjaku, po më thanë që nuk bëhet transfuzion. Edhe u futa të shikoj qa mund të bëja. U futa dhe kam të parën që kam parë, kam paradiolën, ishte dhe efisiana në dy krevata. Edhe u mora me adiolën. Mora ti pastroja plagët. I ka dola nga dhoma dhe hyra në dhomën tjetër, ati ishte Besarta. Ishte për të thejuari, në fakt. Më tha që e kam parë të mbuluar me gjakë, tha. Mbi mua, edhe mua më karon të fikë pasaj dhe nuk e di. Më thonë që është rënd Armandi, tha. Edhe ti ke parë gjë, tha është shumë rënd dhe nuk di që mund ndodhë, po ti. Thuaj që qyë që e gjallë dhe kur të dalësh që këtu qëfar doj këtë ndodhë, mendoj që ashtu deshi sotë. Për shëllam dimon, thoshtë. Pastaj kam parë Dorin, priste dhe sa ikut, me kam shumë fëtot. Bile si thashtë në i moment që hapi sytë të shikoj që fletë, mundesh. Edhe kam shumë fëtot, thoshtë, edhe pse i kishë një gjitha të vatanije si. Ishte një të merë, ishte si kur po shikoj një film horror dhe jo një ngjarje të vërtet. U prekëm për moshën që kishim. Ne s'po marim veten dot akoma. Banorët e Imarës qenë të gatshëm, sa e morën lajmin, kupton, me gjithë se ishte një distancë paka shumë e largët, kupton, disa me këmë, disa me metet tira, u ndodhen pra ngjarjes. Nuk është rasti vetëm që është sjellur kshu në mënyrë humanitare, ka patur dhe rastet të tjera në kohën e kur rëzuan dhe helikopter, njerë ato ranë shumë largë, edhe në Logara, edhe në Vuno, dhe prapë neve u ndodhëm atje, mblodhën, gjithë popullin mblodhën ato mbeturinë që kishin ngelur, sepse ata u dogjen. Të nesëme që do shkoni në Vish, në ceremoni, erdhën fëmija për të plerë lule dhe i thashë më prisë në gjithë gonxha, thashë ato gonxha ishin, thashë në lule në rinis. Kemi vendosur lule, kemi ndesur qirin për shpirtin e tyre. Doja që ndronim pak të tek shkaqet e solidaritetit, ose të motivet e solidaritetit, sepse të gjitha ata që folën, e thonë krejtësisht natyrshëm, është reagim njerëzor, në basë, po me qënë se ne rrim sot në këtë diskutim, në këtë temë për ta promovuar, për ta shndruar në model, për arsye se jo gjithmonë na duket ne mbase jemi shumë më të mirë nga ç'dim veten dhe mbase është ky një këndvështrim të cilin do ta ofroj ky diskutim sot. Po trim pak te shkaqet, është tradita që i bën të reagojnë kështu, është thjesht njerëzorja, është instinkti, është një edukatë e caktuar, është një model sjelljeje. Ju që keni qënë për shumbull në kontakt gjithë kohës me njerëzit si ju në spital, si ju që keni qënë me informacionin e parë në kontakt, si do ta, si shihni të mbështetur? Unë do të dalisha tek inserti, por këto e kemi konstatuar edhe kur kemi komunikuar me mjekët. Për fatë të mirë kemi një mjek, i cili është reanimator dhe kjo thotë shumë. Njëri nga banorët tha që besoj se ne kemi ndihmuar për të shpëtuar jetë. Dhe kemi të bëjmë me 13 viktima, 11 vajza studente, ishin mbi 20 të plagosura, por kemi parasysh që mund kishte qenë një tragedi, duke qenë tani realist, mund kishte qenë disa herë më e madhe nëse nuk do t'ishte ky solidaritet. Më pas, ky vjen si një reakcion zinxhira, ashtu si që thanë edhe ata, së pari kanë qenë himariotët, kanë qenë njerëzit që në mënyra nga më të ndryshmet, apo me mjetet e tyre kanë zbritur dhe kanë ndihmuar me sa kanë mundur, pra kanë shpëtuar jetë, ashtu si që kanë ditur, kanë shpëtuar jetë, pavarësisht anonimatit të tyre dhe asaj që bën një të mirë, kur i thonë dhe e hodhën në detë, si që jemi mësuar temi shpesh. Më pas, janë mjekët që kanë shpëtuar shumë jetë, dhe jemi mësuar në atë rutinën tonë që flasim rëndom keqë për mjekët.
Mm-hmm. Por mjekët kanë, në këtë rast, mjekët kanë qënë edhe ata herojnë. Mm-hmm. Pasi dhe ata kanë shpëtuar jetë. Mjekët e Himarës së pari, nuk di të flasë konkretisht, doktori mund të flasë për këtë. Mjekët e Himarës, mjekët e Vlorës. Do të jenë prezent pak më vonë. Mjekët e Vlorës. Do të jenë prezent pak më vonë. Duke e parë këtë ngjarje, ne tani media e mbulon ngjarjen, ne tani po e zbulojmë ngjarjen. Mm. Do të thoja që janë shpëtuar jetë dhe nga ana tjetër trauma, do të ishte ndoshta një psikolog ai që do të fliste për këtë, por nuk ka rëndësi. Trauma është e vajzave të mbijetuara, e familjeve të tyre, është edhe e banorëve, të cilët kanë zbritur dhe kanë para të gjëm, dhe kanë shpëtuar njerëz të cilët kanë qenë të lënduar keq. Pra unë nuk e di, do doja që edhe këtë ta evidentoja, janë shpëtuar jetë, sepse ka ekzistuar kjo detyrë qytetare, ky solidaritet, i cili në fakt kur bëhet i organizuar është vullnetarizëm. Dhe më së shumti kemi dëgjuar që ne kemi mungesë të edukatës së vullnetarizmit. Që rëndësi ka? Nëse solidariteti është i tillë, ato format e organizimit më pas janë të një stadi tjetër. E ndani ju këtë konstatim që natyrisht reagimi i parë ka shpëtuar jetë e para dhe e dyta ka ndihmuar mjekët në mënyrën se si është dhënë ajo ndihmë e parë. Po, mënyra e dhënjes ndihmës së parë që quhet ndihma paramjekësore është dhënë nga populli i Himarës dhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme sepse të plagosit janë marrë direkt nga vendi i ngjarjes dhe janë transportuar në qendrën shëndetësore dhe kjo ka ndikuar në cilësinë e jetës së studentëve. Patjetër kjo ka qenë shumë përcaktuar sepse nëse do kishte një vonesë më të madhe, atëherë humjet do kishin më të mëdha dhe invaliditeti i këtyre personave që mbijetuan do të ishte më i lartë. Prandaj do më falni për ndërprerjen, nga regjia më njoftojnë që kemi një telefonat nga Italia. Mirëmbrëma, dëgjohemi? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Jam Blonjat, emigrant në Itali. Në radhë parë u shprehu ushëllime të gjithë familjeve që janë goditur nga ky aksident tragik, ju uroj juve për emisionin dhe për tirën shkurt, flitet për solidaritetin e Himariotve për ato veti të çmuara të tyre. Këtë solidaritet Himariotve kanë treguar dhe unë kam qenë prezent në vitin 89, do t'i bëja një korrigjim zoti Çipa, në ndorin 89, kur u aksidentuan studentët dhe i morën në helikopter, populli i Himarës qënë në të njëtas kushte. Dhe unë kam qënë prezent për të shprehur atë nivel solidariteti që ka kjo zonë për ato cilësi të lartë atyre, midis studentve që u dëmtuan në vitin 89, ishte edhe një mësmjeku i Mariot, djali i Lonida dhe Gjevrije Qakali, dhe nëna e Pirot i qau ata të aksidentuar një lloj si djalin e saj. Do t'ju përmend një, kanë kaluar 20 vjet, po unë kam freskët një varg të vajtimit që bënte ajo nënë. Dhe thoshte, po pse nuk ngeli një i gjallë se do ta kesh bërë djalë, të më thosh mua një fjalë se si xhani të ka dalë. Dhe më vonë kjo familje Leonidës bëri atë që nuk arriti do të bënd të pushtetja asaj kohë. Në vunon ngriti një përmendore, me shpenzimet e ti, iftoj të gjithë nga ishin, pjesmarës kam qënë e vetë, dhe këta si krijuan një solidaritet të tillë, që pushtetja asaj kohë, fuqia shtetërore asaj kohë, nuk arriti ta bënd të do. Dua të i përgëzoj i Mariotës për këto gjërat cilësit të tyre, edhe nuk di u hëngra disa minuta, por desha ta shpreja pa tjetër këtë veti të çmuar, këtë solidaritet, këtë kulturë aqë madhe të këti populli. Ju falenderojmë. Falenderojmë këtë mundësim. Ju falenderojmë për ndërhyrjen. Mund vazhdojmë. Po, unë këtë solidaritet e pash edhe të ekipet mjekësore, të këmjekët që gjeta aty, ka qenë mjekët e qenë shtesore të Himarës, 3-4 mjekë, gjithashtu ishin 2 mjekë nga Saranda dhe stafi infirmeror. Këta ishin dispozicion të plagosëre, këshin bërë veprimet e para me ato mundësi që këshin vendosur karakteret venos, këshin filluar serumet, mjekimet
si pas mundësisë që ishte në atë. Pasaj me ardhjën e mjekve nga Vlora, unë kisha në përbërje vetit, më thënë, ishim tre reanimator, disa mjek të urgjencës, ekipet ndihmës reanimator, tre ndihmës reanimator dhe shumë infermierë tjerë që ishin një staf shumë i kualifikuar. Me shkuarin në qendrën shëndetësore të Maras, ne i dhamë një impuls punës aty, bëmë diferencimet, vendosëm, seleksionuam të smurët, të pacientët që ishin rëndi nisë me helikopter dhe pacientët që ishin më pak të aksidentuar, më të rënduar i çuam në spitalin e Vlorës. Dhe pacientët e tjerë i vendosim vena, serume, qetësuese dhe bëmë gjitha veprimet në një kohë rekord. Gjithashtu unë këtë solidaritet e pash edhe në qytetin e Vlorës. Gjithë qytetarët e Vlorës me të marrë sinjalin këtë për aksidentin, një flamë përmjet medjave, ata u paraqitin në spitalin e Vlorës dhe ishit në gatshëm të dhuroni gjak. Punonësit e bankës gjakut, infermierët, mjekët e erdhën komplet ekipi dhe morin sasi të madhe gjakun. Do të thonë deri sa ne nuk kishim më mundësi kapacitete që të merrim gjak, sepse s'kishim më materiale, s'kishim ku të marrim gjakun në frigorifer. Bile, më kujtohet një erdhi një nën bashkë me fëmijën dhe tha dua dhuroj gjak. Në atë kohë kishin ikur ato të bankës gjakut. Dhe tha dua dhuroj sot sepse nesër jam në punë. I thash unë nuk ka nevojë, ka dhuruar. Ju falenderoj, thash unë për këtë veprim që po bëni. Dhe më ka gjelë në mendje kjo gjë. Ne do të shkëpusim fare shkurt diskutimin këtu për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rivazhduar me një pasaj. Ishim në fakt me një hapësirë të shkurtër publicitare, natyrisht transmitimi live i ka dhe këto probleme. Gjithsesi, ju kishit kërkuar fjalën, unë do doja që të ndaleshim pak të vetja jonë, sepse doktori foli, të shi jemi ne gazetarët, të cilët janë mësuar pak që të përqëndrohen të klajmi i keq, le të themi, lajmi i keq është lajm, lajmi i mirë është jo gjithmonë lajm. Dhe dyta, tek problemet, natyrisht është detyra jonë të investigojmë, po natyrisht është detyra jonë edhe të promovojmë. Popull emocional, nuk jemi popull racional. Do më falni dhe njëherë, të gjitha atyre që nuk arrin, më lajmërën nga regjia që ka shumë telefonata. Do t'ju lutemi t'i lini vënd njëri tjetrit, natyrisht do mundohemi të fusim sa më shumë që t'kemi mundësi, telefonata, ju falenderojmë për gatishmërin dhe dëshirën tuaj për t'marë pjesë në këtë diskutim, për dhënë mendimin tuaj, apo për të shprehur ngushëllimin, apo solidaritetin, ose simpatin. Gjithsesi, do t'ju lutesha të na linit dhe pak kohë diskutimi në studio. Atëherë, përgjithsisht dhe njëherë, që ne zakonisht jemi një popull emocional dhe jo racional. Do të thotë përball një fatkeqësie, veçanërisht përball një fatkeqësie, ne, më falni, ne reagojmë një herë. Unë kam qenë lidhur drejtpërdrejt me Sonilin dhe i bëja vazhdimisht pyetjen, Sonila, mrapa te e shoh shumë njerëz, çfarë janë? Dhe ato ishin njerëz që ishin në radhë për të dhuruar gjak. Ato ishin njerëzir anonim, nuk borçin zhurmë, në radhë, mund të rri shqiptarin në radhë për të dhuruar gjak. Pa mundur, doktor, apo ja. Ne e dim çfarë problemi ka me gjakun, do dhurojmë një gjak. Jo, nuk pararim rrath për gjë tjetër, ama në këtë rrath të kuptojmë seriositetin existencial. Absolutisht në rrath të heshtur, nërësir, pra kajtë anonim, ishtë në arë për dhuruar gjak. Kjo të rgunë që ne faktisht jemi shumë emocional. Voluntarizmin që tha Eda, faktisht nuk e kemi në tradit. Bot po mundohen në anekdi, nuk e realizojmë dot. Që do bëjmë një fushat për dhurimin e gjakot, nuk e bëjmë dot. Ama atë natë, dhe të nesëm ka vazhduar kjo histori, doktora, po, ju e një dëshmitari kësaj, kanë qenë mira njerë që janë furur për dhuruar gjak. Ndëri sa u tha që stop. Ja, sa për ju dha një shemull doktori, sa për ju dha një shemull doktori që s'kishin më mundësi për të marë gjak, imaginoni për të konservuar e tjerë që është një proces i gjak. U përshim atë nadës, sepse nga i herë gazetari ka një rol të jashtë zakonshëm në sensibilizim, në prekin e emocionit, dhe që është të këti popu që po flasim reagon njërë emocionale. Më ngonë të lëmës gabojmë a negativ, apo jo? Vetëm për një, vetëm për një vajzë, një nga vajzë dhe plakonë, më ngonë të këtë grupë gjakë. Dhe të nesëm, për kurizitet, pyta ministrin e shëndetësisë, ore,
ai a minus, e? Kanë ardha 18 veta dhe kanë dhënë a minus. A minus, që e grup shumë i veçantë gjaku, nuk e di. Është grup i rrallë, është grup i rrallë. Klasifikohet si grup i rrallë. Sonila e merr vesh domethënë këtë punë, natyrisht e merr vesh. Por imagjinoni të gjesh në Tiranë 18 veta që kanë grup gjaku a minus dhe shkojnë në Durrës. Shumë vërtet. Media, sepse këtu e kam pak edhe atë, unë atë natë kam qenë shumë i tronditur, me lidhë drejt për drejta, më shumë emision improvizuar, jam lidhë me Vlorë, me Saran, me tjerë, tjerë, me gjithë të duku një gjërësh, nuk kam arruar një gjë, që është një përgjithësi. Kur të drejtohu është të tjerëve, që ofta e fjallë e solidaritet e kam fjallë, që këtu, ne duhet solidarizohemi duke nxitur të shohim, duke nxitur në përmjet informacion, në përmjet asaj realisht lajmit, që së është lajmë në fakt, në thojza, po është në fakt është lajmë, edhe Qipa e dim këtë shumë mirë, edhe ti mirë si pedagog e dim shumë mirë këtë gjë, pavarësisht se shpeshherë nuk e vejmë në jetë, e po edhe kështë lajmë, lajmit pozitiv. Se dhe kështë lajmit pozitiv nxit aksioni pozitive. Edhe këtë duke lënë anën më të të mershme që është pra tragedia, jetë dhe humbërë, vajzën në lunin e moshës, vajzë që i kutët busjeqen mes e tjerë tjerë, unë shof e një busjeqet shëqërisë në kuptim në reagimit, sepse shpesherë që i pa më ke shku për këtë gjë veti unë, besu edhe Eda, nuk e di tjerë, që ne sikur nuk reagojmë, apo e që i pa, kemi pa zësa nuk reagojmë, jo vetëm për solidaritetë, po flasë pak më gjërë, na i së keqës, na i një fenomen negativit tjerë tjerë. Faktikisht, kjo ishtë një arsimi që shoqëria reagoj, dhe reagoj në mënyrën më të mirë të saj, në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk e di nëse jemi dakord për të gjithë ta që jemi emocional, jo racional. Në base të reagimi mund të qëndrojmë, reagimi pozitiv, reagimi negativ, base nuk e di sa do hymë do të në ndarjet të tila. Po besoj që jemi të gjithë të një mëndjeje që ka shumë nevoj për ta promovuar modelin e mirë. Po ka një diferencë, mendoj, midis reagimit trajtuar si problematik të reagimit social dhe reagimit në kushtet e ekzistencës midis jetës dhe vdekjes. Ky rast është padyshimi pazakonte dhe ne duhet të meremi me atë pjesë të pamunguar që është solidariteti si kontribut për jetën fizike të individit. Emblematikisht ne duhet a vlerësojmë të gjithë, sepse praktikisht unë e çmoj pohimin e mjekut kur thotë aty janë shpëtuar jetë. Sepse nëse do të larqov, do të ndodhe që trupat e mbetur në rënojat e autobuzit të shembur, do të rinin për gjysëmore më tepër, kuptohet që jetën e tyre nuk mund të kishin të mëtejshme. Sot ata, pjesa e studentve që kanë vajtur në amshim, nuk kanë masi mundësi për të nëjërëfyrë në atë të merë, për të parë se qëfar kanë dodhur aty brënda, në momentin kur jeta ishte në abysin e saj. Por pjesa tjetër, kur qytetarët rëmbyen batanijet nga shpia e tyre, dhe qarqafët për t'i shërbyer të plagosurve, kjo është një pjesë që në kumtin e saj është një ndërhyrje sanitare. Dhe ne këtë gjë të themi drejtën duhet ta çmojmë shumë, se ajo ka ndodhur në njësinë e kohës. Pra nuk është dashur më shumë se 10 minuta që qytetarët rëmbenin batanijet dhe qarqafët dhe t'i çonin në atë klinik. Gjeografinë e vendit, sepse përveç gjeografisë, Gori, më falë, brënda kësa që po thot edhe Qipa, me sa duket, mjekët vlerësojnë dhe cilësin e ndimës që është kjo është një kulturë tipike. Ne gjithmonë kemi folur që na mungon kultura mjekësore, nuk jemi të aftë të japim ndimën e parë, ndërkohë që mjekët të gjithë, të pak të mos më linit gaboj, kam iden që në përgjësi kjo është opinioni dhe ish prejur në media, janë të mendimi që është dhënë cilësisht ndime parë. Së të dhe thoshe unë, që ka një... Trauma dhe politrauma. Ka një dales, mendoj unë, midis reagimit në kuptimin si koncept sociologik dhe reagimit si ndërhyrje humanitare. Kjo gjithë tek ne nuk mungon. Dhe rasti që ne për e trajtojmë sot, është një gjithë që është evidente dhe ndoshta më pozitivja në njësine kozë.
reagimi social tek ne është kuptuar që shpesh sepse edhe si komunitet nuk reagojmë shpejt e tjerë. Por kjo është një rast që ne në fakt duhet ta përdorim si një pozitivitet brenda tragjikës, edhe kjo është një gjë që na bën pak të kursyer. Prandaj unë mendoj që ajo fjala e kursyer e qytetarëve të Imarës në marrë në Vox Popin tuaj, dhe në inserte në përgjithësi, është pjesë do thoshja unë e fisnikërisë njerëzore, që është më natyrale se kur. Është një kod vërtet moral. Në fakt është dhe një angazhim në kushte këto unë i sot thoshit ju në kushte të vështirësisë jo të vogël. Atëherë çipa natyrisht e di mirë, po besoj që atë të e di mirë, unë e bëj 3-4 herë në vit atë rrugë. Faktikisht duhet të sqaroj pozicionin, është një 100 ca metër poshtë. Për të ulur, për të ngjitur është një rrugë shumë e vështirë rrish, apo jo çipa? Pas bjën të gaboj. Në një autobus që ishin bërë hekrat, copë që i kjemo njerëzit. Aty, në kamerën e parë që ka qenë një kamera telefon, aty kam parë 10 njerëz. 10 njerëz dhe të poshtë. Dhe që mbartnin trupat, i nxirnin trupat, hiqnin këto pastor në gurë, sëse është gurë, aty ka një prua dhe është gurë, kështu, gërëqatë mëjë. Por, nga Himara, deri atje, nga Himara fshat, deri atje mund tjetje 4 km. Nga Himara, nga Himara poshtë plajit, qyteti, Skilea, është lagja qëndrojë, qyteti, qyteti lagja re, ose qyteti Himara që qyteti sot, është 6-7 km, është 3 tjera, apo jo? Pak më pak. Jo, po është ajo e përpjeta, po me rrugën e re është reduktuar, distancat është, s'ka dhe shumë rëndësi. Por, ka pasë njerën, kanë thënë, ka shku se, ju qipa përmeni makinë, ka shku në këmbë. Dikush nga ata të intervistuar i të thamë. Ka shkuar në këmbë. Tani aty, jo larkë, po aqë larkë, sa që është Himara, po është qytetit, më thëmë, është një fshat tjetër, atë po së dëgjuam për atë tjerët, që i po, më zikës. Jo, jo, një fshat tjetër, nga në tjetër. Jo, nej. Ne përmërëm i sot me... Vërnoj, fizikisht e ka më afrë, apo ja, për shemo. Unë s'du të fusë tani konflikt. Jo, nuk du të fusë konflikt mes njëri dhe tjetë. Ato jënë kanë marë, kanë dhënë shumë njëri tjetër, janë e... Por, vërnoj, është më afrë nga pikpamja e rrugës, është më afrë, apo ja. Sa i bje? Më afrë qipa. Po është më afrë Himarës fshatë, me gjitha të shiko. Ne nuk e dim, se unë nga informacioni që kam unë, aty sa po shpërndar lajmi, kanë ardhur edhe nga Dërmiu Biles, edhe nga Vunoj, nga Dërmiu, nga Himara fshatë, nga Himara Spileqi, dhe jo, po kjo është qështje, aty nuk është ku ka pas kohë njeri të bëj inventarin e prezencës njerëzore. Tani ne po flasim për gjë që aty, të jemi të sinqert, aty ka pasur dhe udhëtar, sepse është në sezon që kanë pas kalimtar, makinat cilat kanë madje, si pas informacionit që ne kemi ndjekur edhe në ashdashu për publikim në gazetat ditë, kanë ndihmuar shumë një qytetari rastishëm i cili ishte emigrant dhe në bagazhin e vetë kishte një send për të prerë hekurin, sepse ata kanë vënë generatori me njerë fishën për të prerë, sepse si që ishte shkatruar dhe shumë prej kufomave këshim betur në atë rënoj të të mersh me metalike, dhe është dashur ndëryrë atyre që kam prerë hekurat që i kam dzirë dhe kjo ka qenë gjëja më makabre që kam përjetuar njerëzit e ndodhur. Unë ndajtë njëtë mendim që tereni aty ka qenë shumë i vështirë, aty ka një histori dhe nuk duha që të bëj një loj këshu kronologjie, por në atë këthes ka një histori të të mersh me aksidentesh, atentatesh, gjëra që lidhen në kohë të ndryshme, pa dyshim, dhe është momenti që makinat për të futur aty është krejtë e pa mundur. Dhe vetëm transportimi i të plagosurve dhe i trupave të viktimave ka qenë një mundi të mershëm, sepse është dashur që një pjesë t'ja ebni dorë më dorë, kalimtarë, qytetarja ka ndënë njëri tjetrit. Dhe kjo është pjesa që ndoshta ka ngbetur e pa përshkruar, se nëse do të kishim mundësin që të pasqyroheshin këto pasazhe, ne do të përjetonim vërtet një emocion të veçantë për solidaritetin për cilin e konsumojmë kohët e këtij emisioni. Në fakt, mbasi mund të kontriboj me një përvojë personale në këtë që po thonit ju, në një aksident tjetër për fat të mirë pa pasoja në njerëz, në Qafsan, në një vend që në fakt nuk është shumë i rrezikshëm, kishte ndodhur para pak kohësh, para mbase një muaj, një aksident, ishte rrëzuar një makinë dhe më kujtohet tani e kam si të vizatuar para syve, se si
të gjithë drejtuesit automjeteve ndalonin, ofronin ndihmën e tyre dhe u kapën gjithë secili dorë për dorë derisa ai fundit vajti në fund dhe nxori njeriu që për fat të mirë kishte shpëtuar me plagosje të lehta, drejtuesin e automjetit të aksidentuar dhe i ngjiti lart. Dhe në momentin që arritëm ne aty në vendin e ngjarjes, më tha nuk është nevoja të vetë qytetarët që ishin aty, nuk është nevoja sepse ndërkohë i aksidentuari doli. Pra është mbase e përjetojmë, ndeshim në momente të tjera, po me siguri, në base në një masë shumë më të madhe, me një dramacitet shumë të thellë, po kështu duhet këtë ndodhur dhe aty. Në fakt, i gjithë këtë diskutim edhe për mënyrën se si reagon komuniteti, duhet quar në base edhe mëtej, duhet zgjeruar këtu u fol edhe për mënyrën se si u raportuan apo se si reaguan mjekë, dhe në fakt duhet folur dhe për mënyrën se si reaguan dhe vetë institucionet. Do të ndjekim në vijim një material në të cilin pasqyrohet, jemi gjithmonë në Himar, pikërisht nga përfaqësues të këtyre institucioneve apo nga punonjës të institucioneve mjekësore atje, pasqyrohet ngjarja nga këndvështrimi i tyre dhe natyrisht ndihma që është dhënë. E ofrojmë këtë material për të dalë në një temë tjetër. A e dikton komuniteti rentabilitetin e reagimit të institucioneve apo jo? Ndjekim material. Neve u njoftuam shumë shpejt, dhe me thëmë, rreth 10-15 minutave me rënjën e autobuzit, në orën 4:20, unë mora njoftimin, dhe unë isa direkt për të këvëndi. Kur mbrita në vënd, mjaft qytetarë, djemë të rinjë më tepër, të Himarës, u gjendë në vëndin e njarje, takova ambulancën e parë që vinde për në spitalë. Kjo të regonë se qytetarët e kishin filluar punën e tyre, para se neve institucionet të merrim masat. Sa kishim ikur nga puna, sa mbritëm në shpi, dhe gjuam ambulancën kiku me shpejtësi, menduam diçka ka ndodhur, nuk e menduam se ishte kjo tragedi ka që madhe, sa u këthuja ambulanca, ikëm nga shpia, vajtëm drejt në spital. Neve mësuam brënda 5 minutave, nga momenti që dodi tragedia, në morën të shok që ishin bas autobuzit dhe ne për 10 minuta maksimumi kemi qenë në vendodhje. Kam shkuar me ambulancë në vendin e ngjarjes, ka qenë diçka që nuk e prisnim. Thjesht mora vesh që ishte një aksident, po të ishte kaq e rëndë, nuk e imaginoja. Shkova atje në ngjarje, në vendin e ngjarjes, ndimova, asistova direkt në... Isha me një infermier tjetër, morëm shumë të sëmur, diçka shumë e tmerrshme, nuk mund të shpjegoj dot me fjallë. Dhe gjithë punonjës të bashkisë u ndodhen që në momentin e para, ty pavarësisht se kishte kaluar orari i punës orari zyrtar, po u njoftuam me njëri tjetëri me njëherë dhe u ndodhen aty. Unë për detentime kam qenë atje në orën 4:28 minuta. U përballuam mirë. Mobilizuam të gjithë, me personel të mesme me mjek, ndërkohë erdhë i ndihma nga Saranda, erdhë i ndihma nga Vlore, erdhë në helikopter nga Tirana në kohë shumë të shpejtë. Sa kemi vajtur në atje, kanë ardhur të parat, vajzat e para, ishin goxhat e plagosura. Në thonë që është a një autobus me student. Në të kohë gjithë komuniteti, jemi gjendur para spitalit, për të ndihmuar me qëfar kishim mundësi. Spitali, qendra shëndetësore është e vogël, bazë materiale për gjitha ta nuk ishte. Atje ishte një tragedi e vërtet. Të 30 e ca veta sa ishin bërë një lëmsh i vërtet. Ne jemi munduar momentin e partë të evidentojmë kush janë më mirë, kush janë më keqë, që të transmitojmë dhe gjatë qendrës spitalore. Për fatë keqë, ku fëmat i kemi lënë më njanë, gjeri sa të krej gjithë procesi i të sëmurve. Spitali ishte plot me gjak, me pacientë të shtrirë, si në krevat, si në tokë, sepse ju si që shikoni këtu është një qëndër shëndetësore e vogël, edhe ka qënë një dyndje shumë e madhe.
Këtu biles mund të kanë qenë rreth 50 veta brenda këtu në qendër, se nuk di ku t'i jepje ndihmën e parë. Njëri thoshte më ndihmo, tjetri thoshte të lutem ujë, nga që ishin shumë rënd, shumë rënd. Në një kohë që shikon një autobus të përmbysur vetëm me vajza në lule të moshës, vajza që nesër do ishin një intelektuale të këtij vendit, pamjet rreth dhe vërdall ishin, mund të thuash, të të mërshme. Në radhë të parë ishin shumë të shokuara, ishin shumë të dëmtuara, ishin të rgjak që të vinte të keqë kur i shikoje, dhe thosh, jo Zotë, sa mund të ndimoj unë këtë vajzë që të kërkon ndihë? Vajzat nga ne kërkonin ndihë, vajzat kërkonin një dorë të ngrotë, dhe në lutë eshin teta në ndimoj, teta me je pakuj, teta mosik, teta me fërko duar. Nuk do miki kur nga mëndja, një vajzë, e kur ati kishën bërtyrë dorën dhe ajo varej, një djalë e kishte, ishte futur poshtë dhe kishte ngritur kurizi, dhe tjetër e mbante që mos të lëkunde, dhe mbaj vetë mëndë atë djalin që vajti shkeu ato, nuk e di ku e gjeti atë fuqi. Ne jemi futur brënda dhe qëfar kemi parë kemi bërë, nuk është se kemi mbajtur do një numër ose do një... Thjesht jemi munduar të ndihmojmë sa më shumë. Bën seleksionimin se ndërkohë ishin 11 vdekur. U lanë të vdekurit, më njanë kuptohet. Ju dha ndihma e parat nga personel me qetësus të dhimbjeve kryesisht, me imobilizimet aq sa mundeshin, dhe ata drejtuan transportimin me mjetet, me makinat e qytetarëve, si të thosh. Kishin vajtur qindra njerëz që ndihmonë, se nga vendi që ishte shumë vështirë për të evakuar, dhe erdhën kohë shumë të shpejtë. Frakturat të hapura, hemorragjit të brëndshme, shumë të dëmtuara. Më i rëndi ishte një frakturë e hapur në kokë, atë kam parë dhe një barku i shqyer komplet. Nuk mund të ndajsh, do me thënë, ishte organizim institucional apo social nga pjesëmarrja në mënyrë vullnetare të qytetarëve që u mobilizuan, në një kohë rekord. Kapacitet për 22 veta nuk ekzistojnë në spitalet e mëdha, jo më tek neve, por që u improvizuan shpejt e shpejt gjërat. U vendosëm 2 nga 2 kuptohet në krevate, ato që ishin në gjendje më të lehtë. Edhe improvizuam, vëmë barelat, vëmë dyshek në për korridorën, për dhomat që kishin bosh, dhe u përballuan. Nga ana jonë është të dhënë ndihmë batanie, kemi bler fasho, i kemi ndihmuar me ujë, i kemi ndihmuar me shërbim brënda, me atë që kishim mundësi. Kemi kaluar një stres të papar, i kemi konsideruar ato vajza si vajza tona. Shenja kanë të gjithë, po puna është, jemi munduar të mos i dëmtojmë da gjatë procesit duke i sjellë në qendrën spitalore. Farmacistët që na kanë ndihmuar me medikamente, se si që shikoni qendër e vogël dhe nuk ishim të përgatitur për këtë ngjarje kaq të madhe. Duhet të them se dhe këta qytetarët që transportuan ose nxorën njerëzit nga autobuzi dhe ata që autobuzi kishte flakur jashtë, dhe thënë, edhe të instruktuar të ishin për mënyrën transportimit, ma merë mëndje se nuk do e bënin më mirë. Njerëzit se nga u pajisën me batanie për qudi është, po edhe batanie u gjetën. U shkyen edhe ato perdet e autobuzit dhe u përdorën si batanie. Mënyra se si transportohi ishte si kur ata ishin të servitur për këto aksidente. Transporti nuk u bë ashtu si që mund të jetë lënë për shtypja që merë dhe hitë në për makina. Ishin 4 infermierë të specializuar nga më të mirët me gjithë për infermierin që u përsaktua mënyra e transportimit të tyre. Sigurisht në atë humnerë, jo shumë gjera mund jenë zbatuar të mamë, sepse nuk të lejon të rrenë. Në një dhomë në spital ku ishim, kisha 3 qupa. Një kisha nga Berati, të cilin njoftova dhe familjen dhe mbaj lidhje të rregullt me ta, kam pjetur dhe që ka dalë nga spitali. Kisha dhe 2 të tjera, njëra ishte në gjendje më të rëndë se kishte vrarë kokën, tjetra ishte pak më lehtë. Kam ndenjur deri në momentin e fundit që i kam qepur në ambulancën e Vlorës, të cilët kërkonin ndihmë, të njoftonim dhe familjarët. Ne u thoshnim kurajo që ta kalojmë,
ne do mundohemi nga na shëndetësorit diçka të bëjmë, nga na juaj një kuraj jo të fortë që të kalojmë. Personalisht kam dhënë telefonin tim, më kanë thënë numrin gocat që ishin aksidentuar, që ishin pak më mirë se të tjerat, edhe kam marrë vetë familjarët unë në telefon personalisht, që i kam orientuar që të niseshin për një marrë. Një unitet i përbashkët i komunitetit të Himarës për këtë ngjarje si asnjëherë tjetër. Nuk kemi shikuar asgjë me përjashtim të ndihmës që kërkonin ato vajza nga ne. Dhe sot nuk po e marrim dot vete. Ta bësh të pamundurën të mundur me pak fjalë. Ktu dalim, sepse është bërë gjithçka në kushte rrethanore, po është bërë sakt. Shiko, të gjithë kemi një lloj paaftësie për të qenë narrator për shkrues të asaj që kanë përjetuar qytetarët dhe sidomos kontributorët e parë të ndihmës emergjencës që duhet t'u jepnin të plagosurve dhe natyrisht transferimit të viktimave. Të them të drejtën, unë meqense e njoh mirë atë mjedis, e konsideroj një pjesë të këtij heroizmi njerëzor që ne po e komentojmë sot, pjesën e stafit deri në momentin kur nuk ka ardhur pjesa e ndihmës nga Vlora dhe nga Saranda. Pa. Po stafi modesti i qendrës shëndetësore të Himarës, sikur ndonjëherë ka dëshmuar që në dimensionin e asaj vdekjeje që është e pazakontë, vërtet, numerikisht ajo është vdekja më e madhe që mund të ketë jetë përjetuar ndonjëherë në krainë, dhe administrimi i kohës për të dhënë këtë ndihmë dhe shndrimi i qytetarëve në një lloj mënyre edhe në infermierë dhe pjesë e stafit të emergjencës është pjesa që ndoshta do të komentohet gjatë dhe do të mbetet me drejtë në mirënjohjen njerëzore të komunitetit edhe të shoqërisë në përgjithësi. Unë përfitoj nga rasti këtu të falenderoj dhe të gjithë ata që tentojnë të telefonojnë. Vetëm do t'ju lutesha, ndërkohë janë të bllokuara të gjitha linjat, sepse me sa duket të tentojnë të gjithë njëkohësisht, ndërkohë me sa duket edhe çipën këtu në studio Himariotët apo të tjerë, nuk po lën rehat në kuptimin e mirë të fjalës me reagime. Ju falenderojmë për solidaritetin, për dëshirën, për të shprehur simpatinë tuaj, qoftë me familjet e të prekurve, qoftë me banorët e Himarës, por mbase i duhet lënë radhë njëri tjetrit. Gjithsesi faleminderit. Ju kërkoj ndjesë dhe biles, u kërkoj ndjesë shumë prej atyre që tentojnë momentalisht të telefonojnë dhe të po më çojnë mesazhe në telefon, sepse janë bashkëpatriotë e mi nga Himara, cilët natyrisht informacionin e kanë shumë më tepër se sa unë për çështjen. Edhe kërkoj ndjesë nëse nuk e plotsoj atë çka ata duan të artikulojnë edhe përmes tendencës për të hyrë në telefon apo për të hyrë në linjën telefonike të televizionit shqiptar. Po për ta mbyllur mendimin tim, unë dua të mbetem vetëm te një element që është shumë i rëndësishëm dhe praktikisht duke qenë biri i krainës më bën krenar si qytetar i këtij vendi që ajo që e tha edhe zonja në insertin tuaj është një e vërtetë e madhe që ka qenë një nga aktet më të mëdha të shërbimit të qytetarëve dhe të humanizmit njerëzor të atij komuniteti që nuk kishte kohë as për të bërë dallesa dhe as për të bërë diferencime. Po ka qenë vërtet një shërbes, një reagim instinktual, do të thoshja, dhe shpirtëror i qytetarëve, në emër të jetës dhe vetëm në emër të jetës. Aty kishte një kontrast midis asaj vdekje që ndodhi në Grykën e Vishës dhe dëshirës për kontribut jetësor që komuniteti ofroi numerikisht si asnjëherë tjetër, sepse praktikisht në shumicën e kronikave të përcjella nga media tona në ato momente ne pamë se si vargu i makinave dhe i qytetarëve ishte kaq i madh dhe i tubuar aq shumë pranë qendrës shëndetësore, sikur ndonjëherë nuk mbajnë mend ndonjërast që të ke ndodhur kështu në Himar. Do ju kërkoj ndjesë sepse ndërkohë nga regjia më njoftojnë që kemi një telefonat nga Greqia. Përshëndetje, mirëmbrëma. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dëgjohemi. Përshëndetje. Ju uroj për emisionin, kaq humanitar që po dalin tani, edhe janë prerë sot çipa bisedën. Kur ka ndohë tragedia, të fërmende, si thoi qipës, kanë qenë ushtarë të përgjiptojë vërmiu, me kufi bëgjetarë. Qesë të qipës e në qotë i Itali, edhe ju urojë të gjithë atyre të aktivetuar që janë shëmur, atyre që ka në shkua në Austri, të kreje shëndo shëmirë, edhe gjithë një anë shqiptarë, ju ngu shëllojnë për hirimi që ka ndohë, edhe mos ndoj gjatë të tila o Zotë i Masë në Shqipëri.
se janë vetë prind me tre fëmijë, janë këtu në Greqi tani. Ju falenderit edhe të gjithë të shkuara aty taksikatorat. Ju falenderit, do nga të një. Ju falenderit për ndërhyrjen. Si pa? Falenderoj, pa dyshim, se ata janë, shumica janë shumë të ndjeshëm ndaj kjo gjë, dhe faktikisht që sot ky është një nga emisionet më të ndjekura për komunitetin e Imarës. Dhe duhet ta vlerësojmë këtë fakt. Jam i sigur për këtë gjë sepse praktikisht e njoh edhe mentalitetin, edhe mendsinë e komunitetit. Dhe emisionet tilla vlejnë më shumë se sa 200 emisione tjera që i referohen politikës apo përgjithsisht parcialitetit partiak që mund të karakterizojë çdo shoqëri dhe aq më tepër një komunitet në hapësirë rurale siç është zona e Imarës. Por kjo ndjeshmëri e lartë që kanë ata për mirënjohjen që në një lloj kuptimi shprehin edhe telefonuesit, shprehin bashkë studentët e studentëve të viktimizuar dhe familjarët të cilët natyrisht është shumë e motivuar që sot të mungojnë në këtë emision, është pjesa që na bashkon ne dhe na krijon një hapësirë tjetër të shpirtit edhe të marrëdhënies sonë ndërnjerëzore. Unë të them të drejtën jam shumë i sugjestionuar nga mënyra se me sa racionalitet e përsollën në vox popje të qytetarët e Imarës, jo vetëm kontributin e tyre të dhënë në ato momente, por në veçanti vlerësimin e raportit që ata kanë pësuar me këtë tragedi. Disa prej tyre, të them të drejtën e përmendën termin stres, që në thelbin e vetë nuk është i tillë, por është një shok psikologjik, shpesh pse, dhe jam i sigur për këtë gjë, ai përjetim, ai raport që përjetues që kam për cilë qytetarët e Imarës prezent në ngjarje dhe sidomos në ngjarje në grykën e Vishës dhe transferimi që është bërë trupave dhe të plagosurve në qendrën shëndetësore ka qenë një nga gjërat më të papërshkruarshme, madje më duket sikur na kujton atë letërsinë makabre ku njerëzit e kanë të vështirë për ta përshkruar, por ata janë aq racional për këtë pjesë të munguar të rrëfimit të tyre, sa të them të drejtën më japin jo vetëm detyrimin për të qenë mirënjohës, por të jenë vlerësues në përhershmëri për këtë gjë të tyre, sepse do duhet kohë dhe jam i sigurt që do kalojnë shumë kohë që ato pamje, ato imazhe të tyre mund të përcillen si një marrëdhënie halucinante në raportet e tyre me gjendjen. Dhe kjo është gjëja që ne nuk do të arrim dot ta përshkruajmë dhe ky është elementi të cilin ne nuk kemi aftësinë për ta karakterizuar në gjuhën tonë të përditshme. Them drejtën, kjo është gjëja më të mëshme për cilën vërtet unë ndjej një lloj mirënjohje për ata banorë të komunitetit të Imarjot. Telefonat tjetër me sa duket? Alo. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zonjë. Jam një banor në komuna e Perëndis, rreth Kuçovë. Shpreh dhimbje familjarëve të mbytyrën të vrarën në aksidentin e Imarës dhe shërim të shpejt personave që u dëmtuan në atë aksident. Sepse jam një gjysh që kam përjetuar një dhimbje në 2005 që më është mbytur nipi në Vërnet me shkollën e Perëndis. Dhe dua të falenderoj për emisioni që i prekin këto gjëra dhe i kapnin në kohë, por nuk më erdhi mirë me atë zotërin Adron Balaj. Çfarë ndodhi? Me sa duket ka rënë linja, do ta mbaj regjia linjën të hapur në mënyrë që të mos krijohet përshtypja, sikur pati në një ndërhyrje, kështu që në momentin e parë që zotria të marrë telefonin, do t'ju lutem që ta kaloni në studio. Tani nga dialekti kuptova që bashkëfolësi në telefon mund të ketë qenë nga zona jonë. Nga zona që jam i sigurt që me qenëse e njoh mund të bëj një tendencë. Inshallah nuk jam i gabuar, por mbase nga zona tjetër se nuk besoj se kishte apo. Po himi i gonit për të pohuar që vunoi është më afër se sa Imara dhe mos është keq kuptuar. Po pra, kjo është, ka pas diferencë në solidaritet, prandaj po. Ndoshta është një keq kuptim dhe asgjë më shumë. Megjithatë, ne po e lëm profesionin ton më njëherë, nuk po spekuloj. E kemi në linjë sërish, urdhroni. Përshëndetje, mirëmbrëma.
Pak jam në vetë ngjarje, vija nga Ajmara, nga Saranda. Edhe kam qenë i teti që kam mërë aty e bilis një shoku im nga Berati, ngrit një vajzë dhe qëlloj me gur. Po brava qoftë poplit i Marës dhe presidenti dhe kryeministri kam përgabim të që dekuroj poplit i Marës. Faleminderit për sugjerimin, sigurisht që mbase do të mbahet parasysh. Faleminderit dhe për ndërhyrjen. Në fakt unë të doja të rria pak... Mirel, më fal, vetëm një ndërhyrje, se ne duhet vendosim një raport të drejt midis kontributit, rastit solidar të Imarës dhe tragjedis, sepse është shumë e rëndësishme i të mbajmë në fokus këtë gjë. Është pjesa që, mendoj unë, nuk do duhen kohë dhe dekada për të sfumuar ajo dhimbje që kur ndo njëherë, ma di edhe në, aqësa e kam unë kulturën libreske dhe kulturën ti me formuse, nuk di ndo një rastit këtë ka shumë vdekje në një aksident dhe aqë më tepër ka shumë vdekje që i përkasin studenteve, femrave. Është një rast që ka përcen ndoshta edhe tekstet e librave biblik apo e librave tjerë të shenjtë, nuk parashikohet kur një numër kaq i madh vdekjesh femërore, siç ishte në rastin e tragjedisë. Dhe për këtë arsye për jetimi njerëzor dhe për jetimi, të them të drejtën, i atyre familjeve dhe për jetimi i komunitetit studentëve të Universitetit Aleksandër Xhuvani në Elbasan, është një përjetim unikal. Jam i sigur për këtë gjë dhe këtu flasin një qytetar që fatkeqësisht e kam shijuar mungesën që shkakton vdekja e individit në familje. Dhe kjo është një nga raste për cilin praktikisht ky solidaritet është kaq i dedikuar dhe kaq i shprehur. Është do të ishte e pamundur që të mos manifestoj ky solidaritet që përfshiu i marrën. Do të ishte e pamundur sepse praktikisht është edhe vetë mosha që e bën të tillë, e bën një mungesë të tillë. Kur ndonjëherë vdekja nuk ka pasur një kuror jetësh të tillë siç ishte rasti i studentëve të Elbasanit. Është unikal kjo tragjedi është unikale në llojin e saj. Prandaj është mendoj që ky sensibilitet që ka edhe tendenca që ka sot për të ardhur nga publiku për të shprehur është pikërisht me këtë lidhje natyrale të njerëzit. Është shenjë që solidariteti në fakt ka gjeografi shumë më të gjerë se sa vetëm Himara, është pak a shumë përkon me gjitha atë që u tha dhe këtu që mund të kishtë ndodhur në basë edhe në vëndet të tjera dhe reagimi do të kishtë qënë i njëjtë. Unë do doja dhe një reagim tjetër nga vajzat, studente që kam këtu në studio, sepse janë më të shumë ta në numër, jo sepse nuk do duaj që ta marrin fjallën dhe djemë. Pikërisht për këtë, për gjithë këtë pozicion me cilin përbalen i sot dhe që jeni përbalur dhe atë ditë. Nga njështë që duan të ndimohet. Mendoj se ndima e parë që erdhë nga banorët e Himarës, do kështë erdhë nga çdo krajin tjetër për të shpëtuar të aksidentuarit, për shpëtuar më shumë jetë, për të zvogluar numrin e viktimave. Ne ndoshta jemi një popull që nuk zohemi përfitore të tjetërit, që jemi indiferent ndaj sukseseve të tjerëve. Por ama, kur bëhet fjalë për fatkeqësi, ne nuk mund të jemi indiferent. Kemi ato shpirtin solidar dhe këtë më së miri e vërtetoj krajina e Himarës. Faleminderit. Dikush tjetër nga ju? Përderisa ajo ndim ka ardhur në një moment me ndoj të caktuar dhe me një shpejtësi ja ishtë të madhe, ndoshta dhe për këtë arsye shumë jetë të atyre studenteve kanë mundur të shpëtojnë, sepse në qofë se kjo ndim nuk do të ishte në një moment të caktuar, shumë jetë të tjera do të mund të kishin humbur. Unë fatkesisht kam humbur shoqen time në atë aksident ashtë të mërshëm dhe një dhimbje shumë të madhe që të cilën nuk mendoj se mund të përjetoj dikush tjetër në atë rrethan të caktuar. Mendoj se kjo solidaritet është mjafti i duhur, jo vetëm në qytetin e Himarës dhe atje, por është parë dhe në qytetet shumë të tjera, sidomos këtu në Tiran, në spitalin në të cilin këto vajza ndodheshin. Faleminderit. Është vërtet një vepër humane nga banorët e Himarës, duke dhënë ndihmën e parë, pavarësisht se sa dinin të ndihmonin, por shpejtësia e tyre ishte që disa nga vajzat të shpëtonin. Unë atë aksident kam humbur dy nga shoqet e mia dhe ka qenë në fakt shumë e dhimbshme, ndërkohë që bashkë me vajzën, tila foli pak më parë, kemi patur një shoqe të përbashkët edhe
ishim duke biseduar bash nëse duhet të shkonim në varrimin e njerëz për tyre. Edhe ka qenë e vështirë duke përballuar dhimbjen për dy shoqet e mia, pasi nuk janë pak. Edhe ndërkohë që shoqja ime ishte një dhimbje shumë e tmerrshme dhe i bie fikte dhe më duhet të dërgoja atë shoqen time te spitali ushtarak, duke qëndruar aty derisa ajo erdhi në vete. Pastaj kam kaluar nga reanimacioni për të parë do një familjar nëse unë njëja. Edhe ishte një situatë ku të cilën nuk mund të qëndroja dot. Pastaj jam nisur për në Kruj për të përcjellur për në banesën e fundit një nga shoqet e mia. Edhe ishte shumë e vështirë për të kaluar pas ditën tjetër për të shkuar në pogradec në varrimin e shoqes tjetër. Por që është vërtet, ose neve jemi vërtet një popull shumë me shpirt solidaritet ku e tregojmë zakonisht fatkeqësisë në për fatkeqësitë të cilat na ndodhi. Por vepra e tyre është vërtet shumë e mrekullueshme dhe për të vlerësuar. Edhe në fakt do shpreh një falënderim shumë të madh për të paktën pjesën tjetër të lënë vajzat të njëo, edhe shumë faleminderit që ata dhanë ndihmën e tyre për shoqet tona. Faleminderit edhe ngushëllime për humbjet. Dikush tjetër nga ju? Dohet thoja që ky solidaritet dhe më thonë që patën banor të Himarës ishte diçka për të admiruar dhe me të vërtet që meriton një përullin nga ne, pasi ky numër mund të ishte akoma më madhë në qofë se nuk do të kishim kontributin e tyre madhorë. Por mund të them dhe diçka tjetër për shembull që u prek pak lehtë ose që ne shqiptarët në fakt jemi një popull që solidarizohemi dhe këtë kemi dhe më thonë si një background kulturor tonin, pasi mjafton që të shohim situata të tjera të ngjashme pak a shumë siç është domethënë në kohën e nazizmit ku shumë hebrejt të cilët u gjendën në vendin tonë, ne hapëm dyert e vendit. Dhe domethënë populli i Himarës dhe grupi që krijoi atë legji treguan edhe një herë që kishin një mbështetje aq fort dhe e mbështesin aq fort backgroundin ton kulturor. Faleminderit studentëve dhe njëherë përfitoj nga rasti për formuluar ngushëllimet për humbjen e shoqeve tuaja. Natyrisht formulojnë në këtë çast ngushëllimet dhe për të gjithë të afërmit dhe familjet për humbjet që kanë pasur. Sigurisht, humbja është diçka e pazëvendësueshme. Në këtë pikë ne jemi të një mendeje. Nëse dikush prej nesh nuk e ka pasur fatin të provojë një humbje në familje, të tjerë prej nesh, edhe nga ne që jemi këtu kanë provuar se çdo të thotë të humbasësh një njerëz të afërt të familje, po për fat të mirë tonin të deritanishëm nuk kemi provuar të na ikë një i ri në këtë moshë, të paktën nga familja e afërt. Kështu që ndjejmë me të gjithë ata dhe në raste të tilla fjalët janë të pakta, urojmë që të gjejnë kurajon për ta kaluar situatën. Ne do na duhet gjithsesi, është pjesë e transmetimeve, është pjesë e programacionit tonë të përditshëm të shkëputemi dhe njëherë për një hapësirë publicitare në mënyrë që pasaj të rifillojmë për raundin e fundit. Në fakt ne do donim diskutonim shumë gjatë dhe kemi në fakt se çfarë diskutojmë, po minutat sigurisht që janë disi të kufizuara. Dhe unë do doja të ju kërkoja një mesazh në këtë raund të fundit të diskutimit, një mesazh për gjithë ata që na ndjekin dhe veçanërisht për kolegët tanë, për profesionistët e medias. Në fakt për kolegët nuk e shoh të arsyeshme, sidomos këtu që të jap një mesazh, po unë do të thoshja që çdo udhëtar që të kalojë te gryka e vishës, padyshim në mos të bëjë një ndalim, së paku të hedh një lule, sepse praktikisht është një nojm njerëzore për jetën njerëzore dhe asgjë më shumë. Faleminderit. Doktor? Këtë solidaritet, këtë shpirt njerëzor, ne do ta shprehim qytetar edhe në jetën tonë të ditshme, në gjithë aktivitetin jetësor, jo vetëm në ngjarjet e tjera, por në të gjitha veprimet tona
të përditshme, që të na bëjnë më të butë, më sensibël ka gjitha gjërave. Faleminderit doktor. Faleminderit. Hapësira që zunë në këtë mbulim mediatik dëshmit e himariotve, e mjekve, e qytetarve të Himarës, sigurisht do mbetë në shpërpjestim me vlerat e mëdha njerëzore që ato shpalosën. Uroj shumë që ky emision ta ketë kompensuar këtë shpërpjestim, dhe për media dhe për gazetarë dhe për kolegët, mendoj që mesazhi im do të ishte që të ceknin sa do pak edhe me informacionet e tyre dëshmit e këtyre njerëzve, pasi këto bëhen burim solidariteti zinxhir në të gjithë halkat. Faleminderit. Do të mbetesha ose për të plotësuar diçka tek ajo që sapo tha Sonila. Në fakt ky solidaritet vazhdon dhe unë do doja të shënoja që dy vajzat që sot ndodhen momentalisht ndodhen në Austri dhe po përpiqen të shpresojmë të fitoj jeta, atje vazhdon solidariteti me shqiptarë që jetojnë atje, bashkëdhetarë tanët, të cilët, siç e kemi njoftuar dhe ne nëpërmjet kronikave tona, kanë ofruar bujtjen e tyre, mikpritjen e tyre për familjarët e vajzave, për t'i mbajtur, për t'i strehuar, dhe kjo është një vazhdimësi e këtij solidariteti që në fakt ne as na ka munguar, as na mungon, dhe unë jam e bindur që nuk do të na mungojë kurrë. Mbase është individual, mbase është anonim, nuk është dha që organizuar, por gjithsesi është një vlerë jona, apo cilën duhet jemi shumë krenar. Faleminderit Eda. Unë do thoja që mirënjohja, kështu thuhet, është virtyti i parë njerëzor. Nuk besoj që këtë virtyti të shpëtojnë edhe gazetarët. Uroj që kolegët tanë, nuk është leksion kjo çifa, por është thjesht një shembull që duhet të japin edhe gazetarët si njerëz në radhë parë, pra mirënjohje. Për ato njerëz që krijuan zinxhirin e solidaritetit, i cili fillon normalisht nga Aja, pra brenda 2 orëve, ato banor të Himarës nxorën trupat me jetë ose pa jetë të studentëve në sipërfaqe, i çuan në qendrën shëndetësore të Himarës, dhe për 2 orë ato kanë qenë ose në spitalin e Vlorës ose në spitalin ushtarak të Tiranës. Dhe pastaj ishte një radhë e pafund me njerëz. Unë kam pas ditën e fundit që në mos gabon diku në orën 11 natës. Deri më vonë, edhe më vonë. Ishte një varg i pafund njerëz që vazhdon të jepin gjak. Në momentin që kapi Eda tani, solidariteti vazhdon edhe në Austri. Pra ashtu si alfabeti fillon nga A-ja dhe merr me vete gjithë gërmat tjera, edhe kjo mirënjohje e parë të themi, le ta qyjmë një emision për mirënjohës, për të solidaritet, për të vlerë, fillon kjo mirënjohje me popullin e Himarës dhe natyrisht vazhdon me një zinxhir të pafund njerëzish, institucionesh, subjektesh, etj. Unë duhet të them vetëm një zë nga Elbasani, aty vazhdon mësimi, po vazhdon formalisht, sepse çdo ditë shkallët e aty universitet janë të mbushur me qirim, me lule, dhe desha të them këtë që për një orë populli i marrë dha solidaritet dhe mori për gjithë jetën e tij dhimbje, ashtu si edhe unë, pedagogi Elbasanit, po edhe studentë e mija, dhe dhjetra student, qytetarët Elbasanit, tjerë, është ndodhur i gjithi në shok. Mesazhi, unë mendoj që është mirënjohje. Mirënjohje për të gjithë këtë zinxhir, pra njerëzish. Faleminderit. Ne kemi arritur shumë në fund të këtij diskutimi në të cilin ne diskutuam për solidaritetin njerëzor, pa u ndalur shumë në llojet e tij, nëse është solidariteti i shpallur apo solidariteti individual i organizuar apo i paorganizuar, i heshtur apo jo, anonim apo me emër. Në fund fundit e ka emrin solidaritet dhe përsa kohë që është solidaritet dhe
bëhet në emër të njerëzores, në emër të së nesërmes, në emër të jetës, në emër të gjithçkaje të mirë dhe në emër të dëshirës që kjo gjithçka e mirë të vazhdojë, mbetet i tillë dhe meriton mirënjohje. Gjithsesi, unë në këtë moment nuk do doja ta mbyllja pa pasur një rezultat nëse kemi gjithmonë për sondazhin ton të sotëm. Le të rikujtojmë dhe temën e mbrëmjes së sotme, solidariteti i vërtet, solidariteti i heshtur, apo solidariteti i shpallur. Është për të theksuar në fakt që është një rezultat i ngushtë për temën e sondazhit të mbrëmjes së sotme, ku për 48% të mesazh dërguesve, solidariteti i vërtet është ai i heshtur, ndërsa për 52% të tyre, solidariteti i vërtet është solidariteti i shpallur. Faleminderit Orsela, regjia na mbështet në këtë moment dhe grafikisht. Sipas anketës së sotme, solidariteti i vërtet është për 52% të personave që janë drejtuar solidariteti që njihet pra publikisht, që publikohet, ndërkohë që për 48 syresh i vërteti nuk është solidariteti e heshtur. Konkluzioni është emisione si ky sotmi, biseda si kjo e sotmja, duhet të vazhdojnë dhe mbase ky është mesazhi që do donim të jepnim për të gjithë profesionistët. Natyrisht duhen vlerësuar dhe këto fakte dhe duhen promovuar. Natyrisht është një solidaritet me vlerë, solidariteti i heshtur sepse nuk kërkon lavdi, nuk kërkon ta shfrytëzoj dhimbjen për diçka tjetër, nuk e përdor pra dhimbjen, por dhe kjo është detyra që na takon ta bëjmë ne profesionistët e medias, ne na takon që solidaritetin e heshtur të mos e lëm të heshtur, në mënyrë që modeli i mirë të përhapet. Në fakt është momenti që duke u nisur nga shëmbulli i Himarës, i kësaj radhe, të kthejmë sytë dhe nga tradita, jonë e më pashme, për të kuptuar në fund-fundit se mbase nuk jemi edhe aq të këqij sa që dim veten, po ka shumë rëndësi se si e shohim shoqërinë dhe nga cilat vlera apo jo orientohemi. Pra, le të jetë ky emision i sotëm, le të shërbejë si një tentativë për të orientuar më tepër nga pozitivja, për ta identifikuar këtë në mjedisin e shoqërisë sonë, në mënyrë që solidariteti kësaj heri ekzistencial të vijojë dhe të na shfaqet edhe si solidaritet shoqëror. Unë ju falenderoj këtu të gjithve për kontributin që dhat, për pranin dhe për mendimet që dhat tu në studio. Studentët e Universitetit e Elbasanit për pranin dhe për ndjenjat që ndanë me ne, sekretarin për bashkëpunimin, publikun që në ndoqit, të gjitha ata që telefonuan dhe shprejon ngushëllimin dhe solidaritetin e tyre, po natyrisht dhe të gjitha ata që nuk mundën, të gjitha ata që i kanë dërguar sonte çipës nga Himara mesazhet e tyre, dhe natyrisht nuk mund të rinë në këtë moment, pa falenderuar dhe grupin i cili hapi këtë emision të sotëm special. Dhe me ata do dëshiroja të mbyllja, me solidaritetin e tyre, sa shoqëror, aq dhe artistik, dhe me kontributin që japin në përjetësimin e gjithçkaje të mirë, e këtyre gjërave njerëzore, të cilat herë na mungojnë dhe prandaj dhe kemi shumë nevojë t'i evidentojmë. Pra falenderimi i fundit i takon grupit polifonik të Bregut të Detit të Himarës, me këngën e të cilve elegji për tragjedinë e Himarës do doja të ndahesha për sonte prej jush. Natën e mirë. Moj pranavera e trazuar, e zgjove gjaman nga dheu, doli katil janë zituar, shumë bukur i rëmbeu. Në portën e ti e lorir,
në të gjumë, ishte fatja su ledzua, so djeli dua una, të mas bukuroj në mua. Të me lumin e lotit, ky breg detimi bukur, pshërëtin zemra e kombit, si ne për këdhëm bja kanë nukur, moj.